Këndijat e zjarrit i hodhën tifozërit. Torcida shfaqi kreativitetin nominatori. E shqiponjat në Karagash të Pejës. Tifozërive basketbolistët u adhan zemrë në fush. Mitrovicasit fituan dy ndeshje para Torcidës. E pejanët i bënd të fluturojnë Shqiponia dy herë në pej. Trofeu i titullit kampion po gdhendet në minjeren e minatorit të Mitrovicës. Beteja për ta fituar zhvillohet këtë të mbrëmje nga ora 20 dhe transmetohet live në Klan Kosovë.